Përsa i përket arsimit, si një pikë kyçe e zhvillimit rajonal, por jo vetëm, pyetja ime qëndron në faktin se në tetor të 2018-s, në një intervistë për ABC News me rektorin Ali Ashari, deklaroi pezullimi i 3 degëve të Universitetit Fanoli. Gjithashtu, në 13 tetor 2022 për Euronews, bëhe një deklaratë sërish nga Universiteti Fanoli për pezullimin e 3 degëve nga mungesa e studentëve. Çfarë ndikimi konkret do të ketë institucioni bashkisë për të zgjidhur këtë situatë ose çfarë do të bëhet ndryshe që për arsye të ndryshme nuk është bërë dot më parë? Ju e dini që universitetet kanë autonominë menaxhimin e tyre, megjithatë për Bashkinë e Korçës dhe për Korçën, Universiteti Fanoli është një aset edhe një vlerë e çmuar. Qytetet universitare kanë shumë anë pozitive. Spari kanë të ri studentët, të cilët janë një pjesë aktive komunitetit, lokalitetit që ka universitet, dhe pa dyshim profesoratin, që është një kontribuës si çmuar në shumë programe edhe projekte zhvillimore të Korçës. Degët, dhe këtë e din tashmë gjitha universitetet, janë në dinamikën e tregut. Tregu i punës, punësimi i të rinjve në fushën e teknologjive të informacionit, apo edhe për jukta e punës online edhe në distancë, këtoj ndryshime dhe dinamika të mëdha. Dhe sigurisht kjo është në progresion, pra dek të reja profesionet të reja daljen dhe detyra universiteteve është orientimi i dekve dhe programeve të studimit bazuar mbi kërkesat edhe dinamikat e tregut punës.